hocama okuyan, Kındırvar Gazni, Medrbu Salavat, Bi Muhammedin Aleyhisselatü Vesselam, nuk kushton kurqa, për mja ditë Resulullah. Për me qenë mirë njohës, ndaj Muhammedit Aleyhisselatü Vesselam, me marë abdes, nuk ka nevoj me qurë salavat, Bi Muhammedin Aleyhisselatü Vesselam. Nuk me marë abdes, me thonë Allahumme salli ala Muhammed. Sot të ndëruar gjematin, të ndëruar lezër, të ndëgjojmë muhabbetet ndryshme, më thashe thënët ndryshme, të lashët ndryshme, ky për thët kështu, aji për thët kështu, u lodhen prej muhabbeteve, pse vetë vlaznit e mi të ndëruar nuk miren me leximin e Kuranit, me fjalët e mira, pse nuk miren me salavatet me i dërgu Muhammedit a.s. Valla këto e në të dobishme, to kanë me të bonë në derë dhe dobi në këtë dynja edhe në botën tjetër për Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ndëruar gjëmatin, dy sene mos i haroni, në përmes salavatit Muhammedit a.s. për dhimë Allahu në salja dhe Muhammed, jemi mirë njohës në dajtë të dërguarit, sepse i ka qëtë se betë për udhëzimin e muslimanve prej erësines në ndrejsh, në përmes dërgimit, salavatit, i Muhammedin a.s. a ditë qëka fitojnë? Mëshirën e Zotit, rahmetin Allah, Allah për në fa gjënohë. Në është me thonë Allah në mësë. E dyta, me pasimin dhe me praktikimin e sunetet e pejgamberit a.s. Me pasimin dhe me praktikimin e sunetet e pejgamberit a.s. Mu marë me mësimet e Resulullah, me këshillat e ti, me punët e ti, me porosit e ti, njeri u qëka fiton? Fiton vendisin, vendisorët, ngritët, lartësorët. Largohet për ti ignoranta, gjahiloku, të kupton ma mirë qëllimin e klinit, pse është për ju.